Je mai mir sa prosto. Pa, zajma, si špil. O, zati me. Bom 5 muj, s'kam pa. S'kam. Ardisa. Andrea. Falendroj shumë njëherë. Pra ishte një gënjeshtër, nuk ka zarëzi. Ishte ke kështu një mënyrë për më ta bu pak surpriz. Në It's My Home, vjen për me vizitu vllau i Andreas. Përshëndetje për ty. Përshëndetje Ardisa. Unë kam ardhur special nga Belgjika për me surprizu vllain tim, Andrean, që e dua shumë. Është hera parë që kemi ne të kaq larg me njëri tjetrin se kemi ne gjithmonë afër. Me thonë drejtën, kam munguar vërtet shumë këtë kohë. Jam ndjer shumë shumë i mërzit, por kam shumë besim tek Andrea se është me të vërtet, si që keni parë dhe ju gjithë, një djalë me një zemër shumë të madhe, edhe më ka bërë me të vërtet për na se kam nda. Ajt, na trego pak si po duket me po vlaun të në t'izolium, na t'shpi 24/7, apo ke e kome për cjellë dhe tregon pak si po duket. Është në fakt për Andrean se kam besu që kam e mujtë me përballu në fakt izolimin, pse ashtu? Sepse Andrea ka qenë gjithmonë një djalë shumë i dalur, dhe me thonë, edhe në shpi s'rinë dhe një sekundë, ja më të rikë të imbilur, dhe e përgëzoj vërtet shumë se ka përballu shumë. Edhe jam shumë i lumtur se gjithë publiku po e don shumë se me të vërtet është ka një sjellje shumë të mirë dhe po jam shumë i lumtur që e kam vëlla. A ke ndonjë këshill për vllaun tënd Mustafa? Këshill, unë Andrean gjithmonë kam këshillu, ki e din. Kanë nejtë me mu në Belgjik, e kam su një lojë si me qenë baba, e kam folë gjithmonë që mos bëje gabime, por si djali ri beson të shumë të kënjërgjit edhe ka bënd të disa herë, por kote fundit e kam pa që ka vazhdu me u mendu shumë dhe ka mësu shumë. Mi u pak shto afer një tjetrit, po duke një se me kombinjak. A ju thonë shpesh? Me thonë drejtën, para ca mush i kam pre flokët, se edhe unë i kam pas flokët e gjata, edhe kur dilja në rukësha, kisha i qikë problem se gjithë njerëzit për më dalonin Andrea du me bo një foto, edhe kishte ajo që i preva flokët, se... Plus edhe jam...